Përshëndetje nga studia të dashur televizionist të televizionit 3, si zakonisht e lajme do të fillojmë me më të reja që kanë të bëjmë me vendin tonë. Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut ka njoftuar se do të jepë donacione me mjete dhe pajisje ushtarake për ushtrinë ukrainase. Nga ekzekutivi theksojnë se ndihma do të jetë varësisht prej kërkesave dhe nevojave të Ukrainës. Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut i bashkohet mbështetjes gjithë përfshirëse të aliantëve të NATO-s dhe partnerëve të Bashkimit Evropian, ndërsa ka vendosur të dhurojë pajisje dhe mjete ushtarake për forcat e armatosura zyrtare të Ukrainës. Lloji mjeteve të dhuruara është në përputhje me kërkesat e Ukrainës, thuhet në njoftimin e qeverisë. Nga Agjencia për Shërbime Mediatike, Audio dhe Audiovizuele në Maqedoninë e Veriut për televizionin 21, njoftojnë se pas rekomandimeve të marra nga qeveria, janë lëshuar udhëzues dhe tek operatorët e rjetit publik të komunikimi që të përjashtojnë kanalet e Federatës Ruse nga lista e programeve televizive. Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut në seancën e mbajtur më 27 shkurt 2022 i rekomandoi agjensionit që të udhëzojë operator kablovrik në Republikën e Maqedonisë së Veriut që të përjashtoj kanalet ku Federata Ruse paraqitet si themelues ose janë individë privat, persona fizikë ose juridik me origjinën nga Federata Ruse. Bazuar në këtë, agjencia ka udhëzuar me shkrim të gjithë operatorët e rjetit publik në komunikime elektronike deklaruar nga HMA. Agjencia ka sqaruar që ndalesë nuk do të ketë edhe janë shumë se 3 ditë, ndërsa në rast se kjo ndalesë shkakton pasojë financiare, ajo mund edhe të mos zbatohet. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani sot në briefingun me media tha se Maqedonia e Veriut nuk do të dërgojë ambasadorin e ri në Rusi, cili duhet të niset më 15 mars. Vendimi i tillë Osmani e bazoi në apelin e bërë në që qytetarët nga Maqedonia, të cilën ndodhen në Rusi, të kthehen sepse mund të ndodhë që të mos mund të bëjnë këtë për shkak të ndalesave për fluturimin në Rusi. Vendimi sa i përket ambasadorit sipas Osmanit nuk është vendim politik. Osmani njoftoi gjithashtu se në Ukrainë, në qytetin e Kharkov, ka ngelur një familje nga Maqedonia me një foshnjë, vetëm 5 ditësh ndërsa Ministria e Punëve të Jashtme po bën përpjekje të mëdha për evakuimin e tyre dhe për t'u kthyer në Maqedoni. Ka një familje në Kharkov me foshnjë prej vetëm 5 ditëve dhe jemi në komunikim me ta. Bëhen të gjithë përpjekje për evakuimin e tyre. Kemi vendosur komunikim në shumë shtete të cilët kanë qasje deri te ky qytet. Ky qytet është më i goditur ditëve të fundit dhe me të vërtetë po shkon vështirë, por kërkoj mënyra më të sigurta që të kthehen në vend, të thot Osmani. Në kuadër të agjensisë së takimeve dy palëshe në samitin e investimeve të Bankës Evropiane dhe Rindërtim dhe Zhvillim në Londër, kryeministri Dimitar Kovacevski u takua me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Të dy kryeministrat në takim ku morën pjesë edhe zëvendës kryeministri nga Pala Maqedonase Fatmir Bytyqi dhe ministri e Financave Fatmir Besimi shprehu një përkushtim të qartë për vazhdimin e bashkëpunimit të ndërsjellë që realizohet përmes dialogut politik të hapur dhe konstruktiv për të përkthyer nivelet e larta të marrëdhënieve të mira fëmijësore në realizimin e vizionit për një të ardhme të përbashkët të Bashkimit Evropian. Në takim të dy kryeministrat kanë dakord që negociata për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë me Bashkimin Evropian të nisin menjëherë pa vonesë, me një paketë dhe si atmosfera pozitive dhe presidenca franceze që përdoret për arritjen e marrëveshjeve me Skopje dhe Sofjes. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria së bashku me Serbinë përmes iniciativës Ballkani i Hapur tregojnë me shembull se si të promovohet bashkëpunimi rajonal, i cili për të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor sjell përmirësim të standardeve europiane dhe për shpejtim të integrimit në Bashkimin Evropian. Dan dy kryeministrat takimin në Londër në samitin e investimeve të BESH për rajonin. Kryeministrat Kovacevski dhe Rama u pajtuan se shkëmbimi i përgjithshëm tregtar ka potencial shtesë për promovimin dhe u zbatua se do të nisë një iniciativë për aktivizimin e Komitetit të Përbashkët Ndërqeveritar për Bashkëpunimin Ekonomik, i cili së bashku me pjesëmarrje aktive të odave ekonomike duhet të kontribuojë në bashkëpunimin ekonomik.
Në shënimin e ditës ndërkombëtare të sëmundjes së rrallë 20 e shkurti, organizuar nga shoqata e qytetarëve për sëmundje të rrallë, jeta me sfida, zonja e parë Elizabeta Georgievska bëri thirrje për ndjeshmëri dhe solidaritet me personat me sëmundje të rralla. Sëmundjet nuk duhet të jenë shkak për izolim, stigmatik, marginalizim. Përkundrejt, sëmundja është një gjendje që kërkon një ndjeshmëri, solidariteti, ndihmë, edhe nëse nuk ka shërim për trupin, kjo qasje është për plagët të shpirtit, sepse pacientët dhe familjet e tyre gjenë se janë të dëgjuar, të respektuar dhe të përkrahur nga shoqëria dhe institucionet, tha Georgievska. A e thekson se sëmundja e rallë ndryshon rënjësisht të rrjedhën e jetës e të gjithë familjeve dhe rruga e vështirë, drejt diagnostifikimit të duhur, drejt terapisë të duhur, është bërë edhe më e vështirë për shkak të pandemisë COVID-19. Rreziku i virusit, sistemi i rëndësishëm shëndetësor, udhëtimet e vështira për ekzaminimin dhe trajtimet jashtë vendit dhe shpenzimet e shtuara kanë kontribuar, siç tha Georgievska, që personat me sëmundje të rallë dhe familjet e tyre të preken në mënyrë disproporcionale. Georgievska tha se sfidat nuk janë vetëm shëndetësia, por reflekton në çdo sferë të jetës dhe fëmijët përballen me bariera në të gjithë nivelet e arsimit, për shkak të censhueshmërisë së shtuar së fundi më 16/2021. Asambleja e përgjithshme e OKB-s miratoi një rezolutë të kushtuar sfidave të njerëzve me sëmundje të rrallë dhe fëmijëve të tyre. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajme do t'i vijojmë me aktualitete që kanë të bëjmë e rajonin tonë. Këshilli i Komunës së Dibrës dje mbajti seancën e saj të 6 të rregullt, me të cilën udhëhiqte kryetari Fuad Spahiu dhe në të cilën mirte pjesë dhe kryetari i Dibrës Ekuran Duka. Në seancë këshilltare pas një debati të gjerë miratuan llogarin përfundimtare të buxhetit të Komunës Dibër, sipas së cilës të ardhurat të përgjithshme të planifikuara arrin në 350 milion denar dhe janë realizuar gjithsesi 316 milion denar. Për ndryshe realizimi i buxhetit është 82%. Me çka ka edhe përfaqësues të sektorit të financave u dhanë detaje rreth mjeteve të shpenzuara të buxhetit. Sektori i urbanizmit nëpërmjet Gazmend Camit i prezantoi të dhënat të planit urbanistik numër 3 në Dibër. Cami u ndal veç mas në shkaqje dhe verifikime të planit e më pas këshilltarët e miratuan këtë vendim. Një vënd të veçantë në këtë seancë ka edhe raporti dhe programi njësisë antizjarë në Dibër. Komisari njësisë antizjarë në Dibër Gjetan Miftarovski i dha të dhënat në lidhje me zjarrit për vitin e kaluar, me çka tha se numri zjarreve vitin e kaluar ishte 128, ndërsa dëmet materiale arritën 150.000 euro. A i shtoi se efikasiteti të punësuarve të zjarfikësve është në nivel. Vijonte debati edhe vendimet për emërimin dhe shkarkimin të antarëve të komisionit të këshillave drejtues. Gjithashtu shkarkuan dhe emëruan përfaqësues të komunës në Qerdhembreshja dhe shkollën e mesme 28 nëntori. Këshilltarët miratuan edhe vendimin për rritjen e çmimeve për grumbullimin e mbeturinave nga ndërmarrja e standardit për 25%. Dje në kuadër të projektit më të ri të programit Erasmus Plus në Unionin Europian, përfaqësuesit të shkollës së mesme 28 nëntori të Dibrës i pritën pjesëmarrësit të vendeve të tjera të kyqura në këtë program, nga Italia, Kroacia, Lituania dhe Turqia. Si që informoi koordinatori i projektit Arbarambari, projekti ka për qëllim nxitjen e kreativitetit dhe zhvillimit të të menduarve kritik tek nxënësit, promovimi vlerave europiane dhe vlerave lokale dhe ndikimi pozitiv dhe shkëmbimi i përvojave të kulturës, përmirësimi i njohurisë së gjuhës angleze, shkëmbim mes vendeve, zhvillimi edukativ dhe promovimi vlerave të tolerancës, kuptimit dhe paqes. Në gjimnazin 28 nëntori, pas arritjes së mysafirëve, u promovuan nxënësit nga shtetet nga vende që vinë. Do të shfrytëzoja rastin për të përshëndetur dhe njëkohësisht falendëruar të gjithë ata që kanë kontribuar për realizimin e qëllimeve të këtij projekti, duke filluar kështu nga drejtori i shkollës, Zoti Ramadani Meri, i cili na ka përkrahur vazhdimisht. Pastaj duke vazhduar me zonjën Naime Ambari, e cila ka qenë dora ime gjatë në të gjithë pjesën procedurale të projektit, si dhe zotri Shabana Elbegun, sekretarin e shkollës, për bashkëpunimin e tij, por edhe të gjithë kolegët dhe nxënësit të cilët kanë dhënë mund në realizimin e të gjithë procesit të këtij projekti.
Shkolla jonë, si që shikni në anë e majtë, deri më tani për 4 vitet e fundit, ka fituar 5 projekte, duke mos llogaritur kështu një vit e gjysmë kohën e pandemisë. Ne jemi domethënë super të kënaqur për arritjet e shkollës sonë, në të cilën domethënë kanë meritat e veçanta të gjithë pjesëmarrësit në të gjitha projektet. E do doja të përmendja se në këta 5 projekte kanë udhëtuar në përmobilitete, duke ndjekur kështu me tematikat të ndryshme e projekte dhe qëllimet e tyre. Në projektin e parë që i takon, do me thonë, vitit 2018, 3 projekte në vitin 2019 dhe një projekt në vitin 2020, në përmjet të cilëve projekte kanë dhe do të udhëtojnë parafërsisht 116 nxënës, 28 profesor, ndërsa do të ishte e pakuptimt në këtë rast, në rast se nuk do të nënvlerësoja diçka shumë të rëndësishme, që shkolla jonë në rolin e bashkëpunëtorit, vetëm vitin e kaluar, që nga muaj prill deri në muajin dhjetor, ka arritur që të çojë në mobilitete 101 të rinj të moshës 18 deri në moshën 30 vjeçar. Tani sa i takon projekti që sot sapo e praktikojmë, do doja t'ju thoja të gjithëve që ky projekt ka shumë qëllime fitimprurëse për shkollën tonë, sidomos për nxënësit tonë, duke filluar kështu nga zhvillimi profesional dhe zhvillimi edukativ, nga promovimi i vlerave njerëzore, gjithashtu promovimi i vlerave tolerancës, mirëkuptimit dhe paqes. Gjithashtu ka do doja domethënë të ritheksoja edhe një herë që qëllim tjetër në këtë projekt është edhe zhvillimi të menduarit kritik, gjithashtu edhe nxitja e kreativitetit tek nxënësit, ndërtimi i urave dhe ndërprerja apo stopimi i barierave nëpërmjet shkëmbimeve interkulturore, dhe ajo që është më e rëndësishme në fund është çështja e bashkimit evropian. Pas shoqërimit të përbashkët në gjimnazin 28 nëntori, pjesëmarrësi në këtë projekt nga Italia, Kroacia, Turqia dhe Lituania u pranuan nga ana e kryetarit e Kuran Duka, i cili u dëshiroi mirë se ardhje. Duka më pas u informoi me projektin i cili është i pesti me radhë që ka fituar shkolla e mesme 28 nëntori, që ka fituar nga Erasmus Plus. Kryetari Dibres informoi misafiret për të gjitha të se çka është me rëndësi për Dibrën. Vijonte një program i veçantë në objektin e shkollës së mesme në Dibër, në të cilën me përgatitjen e profesorëve u paraqit një dasmë tradicionale. Më pas në këtë aktivitet u shfaqën këngë në gjuhë të ndryshme, valle tradicionale dhe një improvizim i ceremonisë martesore me çka misafirët i ndoqën me vëmendje. Dje në komuna Dibër dhe Qendërshu për nuk ishte regjistruar asnjë pozitiv në COVID-19. U regjistruan 3 persona të shëruar, ndërsa sipas të dhënave të institucioneve shëndetësore, momentalisht aktiv janë 27 pacientë pozitiv në COVID-19. Nga fillimi i pandemisë para 2 vitesh deri më sot, janë regjistruar 1625 persona. Epidemiologu Mentor Mela për televizionin 3 deklaroi se bashkëqytetarët tanë të vendit që janë aktiv në COVID-19 dhe ato nuk respektojnë masat për mbrojtje. Ai shtoi se virusi gradualisht do bësohet, por është e patjetërsueshme që të mbrohemi deri në momentin e fundit. Këshilli i Komunës së Dibrës pas një debati të gjerë çmimit të aktual që ka ndërmarrja komunale publike standardin në lidhje me grumbullimin të beturinave nga familje dhe subjektet juridike me shumicë votash për krau kërkesën e ndërmarrjes në fjalë për të rritur çmimin për 25%. Drejtori i ndërmarrjes komunale standardi Burim Kaba paraprakisht informoi këshilltarët se me rritjen e çmimit për 25% për grumbullimin e beturinave, ndërmarrja faktikisht kërkon çmim që i takon me çmimet aktuale për grumbullimin
zhvillimin e mbeturinave janë të jetulta. Aktualisht sipas tij për 1 metër katror familia paguaj 1.6 denar dhe tani me çmimin e ri do të jetë 2 denar. Janë çmime të cilët me të vërtet janë të jetulta dhe as nga sa afërmi nuk mbuloj harçime që mbën ndër marja komunale për grumbullimin e mbeturinave nga shtëpitë ose objektet afariste dhe institucione deri tek deponia Dibrës. Rreth propozimit të standardit ashtë përreaguan këshilltarët të opozitës lokale kryesisht janë nga Alternativa dhe Alianca për Shqiptar. Si pas tyre ndërmarja në fjal, me drejtorin e ti duhet që të grumbulloj mjetën nga fatura ju të rrisin çmimin e shërbimeve. Ata shtuan se nëse bëhet një grumbullim më i mirë i pagesës atëher, nuk ka nevoj të bëhet rritja e çmimit të grumbullimit të mbeturinave. Po ashtu në debatu dëgjua edhe akuza për mos menaxhimin e mirë të kësaj ndërmarje publike. Kryetari Dibrës Ekuran Duka thekson se propozimi duhet të përkrahet për rritjen e çmimeve, me që është një çmim objektiv me çka ndërmarja ka marrë aktivitete për grumbullimin e borxheve me qëllim që të përforcohet aspekti financiar i ndërmarjes. Sot në orët e hershme të mëngjesit, Dibra dhe rajoni u përfshi nga bora, por sërish bora për shkak të temperaturave relativisht larta u shkri dhe shpesh bora shihet vetëm në përviset malore. Në akset rrugore nga Dibra për në Mavrov, Dibër Struk dhe Dibër Qendërshub nuk ka borë gjatë rrugëve, ndërsa në akset rrugore të që të qonë kak Mavrova ka borës. Si pasim në otikët të reshjet të borës në periudhët të dopta pritet edhe në gjatë dy ditëve në vijim. Shikues e respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm me programet tona televizive. Bashk, miru pafshim!